Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha e cilësoi një fletë rufe dosjen e SPAK-ut, e cila sipas tij është një përçavurje e Edi Ramës dhe prokurorëve të këtij institucioni, që përdoren nga kreu i qeverisë. Në konferencën për mediat, Berisha deklaroi se akuzat janë shpifje të ulta, ndërsa akuzoi prokurorin speciale se ka mashtruar dhe fshehur qindra dokumente. Cili do që lexon përçavurjen e Edvin dhe larmet të tij skapist, konstaton se kreu i Partizani nuk ishte hequr nga Sali Berisha me asnjë vendim apo propozim të tij. Na plani për hapjes forcave të armatosura, kanë mashtruar në mënyrë groteske, kanë fshehur dhe manipuluar në amoralitet të plot dhe paftyrësi, qindra dokumente. Në dacibau në tyre, Edvini dhe larët e ti shkruajnë si fak kundra meje se procesi kthimit të pronave, 5 familjeve pronare të toks në klubin Partizani, ka filluar në vitin 2007. To dokumenta zyrtare faktojnë se procesi njohjes së pronës të grabitur nga regjimi komunist 5 familjeve të Tiranës ka filluar në vitet 1994 dhe ka vazhduar e përfunduar para vitit 2005. Berisha sqaroi para mediave se procesi i privatizimit të ish-kompleksit Partizani nuk është nisur nga Ipo Fatos Nano, ndërsa shtoi se Jamar Bërmalltezi është arrestuar për fajin e vetëm se është dhëndri i tij. Procesi i privatizimit klubit Partizani, sipas dokumentave zyrtare, nuk është nisur nga Sali Berisha, por është nisur nga Fatos Nano. Destinacioni i klubit Partizani nga zonë terren sportiv në zonë urbane, nuk e ka ndryshuar Sali Berisha. Por e ka ndryshuar Edi Rama, po Fatos Nano, që para meje kishte zgjatur jo me një, po me dy vite, afatin e në këtë ligjë për dorëzimin e dokumentave të tyre, e bëri këtë për dhëndrin tim, Shalatan Miran. U them këtu para shqiptarve se e një turp i ligjit. Mëtej Sali Berisha denoncoj faktin se Justina Boriqi u morë në pyetje si kur të ishte në polici sekret, vetëm se ishte mëruar në kryet agjensisë së kthimit të kompensimit të pronave. Por në këtë kuadër, Edi Rama dhe larët e ti skapist ndalen me patrupsi në emrimin në drejtim të AKKP-s të një zonjë të ndëruar, Justina Boriqi, të cilën e marrin në pyetje sikur në një stacion të policisë sekrete dhe e pyesin nëse e kishte takuar Sali Berishën para emrimit. Të njëjtën pyetje ju bëjnë Edi Rama dhe larët e tij edhe personave që zonja Boriqi ka emëruar në përputhje me ligjin në poste të ndryshme në Agjencinë Kombëtare të Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Sa i takon bisedës me Genc Rulin për letrat me vlerë, Berisha thekson se në këtë rast mbron linjën programorit Partisë Demokratike që kishte ardhur në pushtet. Përdori një dialog timin Ridvan Bodën dhe Genc Rulin, ku unë mbroj linjën programore të përdorimit të letrave me vlerë për blerje nga ish pronart, e filluar kjo që në vitin 94 ose 95 dhe shpërndar në miliarda lek. Me qenë se kanë lidh me blerjen e dhëndrit tim me pronën, informoj shqiptarët se vendimi ka dalë një muaj pasi Jamar Bërmalltezi kishte paguar lekt për 90% të detyrimeve që kishte ndaj shtetit. Lidhë opozitës bëri me dje faktin se Edi Rama jo vetëm ka firmosur, por edhe ka kryer procesin e verifikimit pronësisë. Sali Berisha nuk ka asnjë firmë të vetëm për këtë çështje që nuk ka dërguar Edi Rama. Për djeni, Edi Rama është jo vetëm autori i genplaneve, i planit ndërtimit e të tjerë, i çdo parcele, por është autori që ka verifikuar pronësi në përputhje me ligjin e të gjitha parcelave dhe kanë firmën e Bashkisë Tiranës. 4 leje ndërtimi ka dhënë Erjon Veliaj, të tjerat i ka dhënë Luzim Basha. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se hakmarrja ndaj vajzës së tij Argita Malltezit është bërë për shkak se Edi Ramës i ka përmendur skandalin e tendrave të thjeshtrës.